Në publik, pa dyshim që kjo qeveri ka me fitu shumë e këse vendime është për shkarkime. Po, kjo qeveri të me ndu për vendime që ndryshën jetën e qytetarit, mirëqenien e qytetarit. E para, në mënyrë që këto vendime që janë tuk i marë kjo qeveri, me i rezistu kohës, që ka është edhe më rëndësishme, me i rezistu potencialisht pa dive në përgjukata. Këto vendime duhet në ratë parë të jenë mirë të analizuara. Të bazuara. Bazuara. Këto vendime i lezova një varkë të vendimeve të qeverisë Kurti, prej që është, të më thonë, është formu. Dhe për çudi e poshtë përfaqësuesin e shoqërisë civile vetëm një vendim. Dhe ai vendim kishte të bënte me organizimin e popesë UÇK-s 5, 6 dhe 7 mars. Po të më thonë, jo në pjesë të tjera. Qeveria Kurti ka proklamu bashkëpunimin me shoqërinë civile, të më thonë, me publikun një masën më të madhe të mëshme. Në këtë kuptim, këtë qeveri nuk ka nevoj me i tregu poplit, se sa e dënë poplin dhe se farë vendim është mira i merë. Kjo qeveri ka nevoj një qënditëshën e parë, ju ndështë ta me marë vendime, po me skanu gjendjen, me skanu gjendjen e qdo fushë.